Për menun tuaj të ditës, ju propozojmë që për ëmbëlsirë të përgatisni pite për tace. Për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire, ju nevojiten këto prodhime: reçel lule shtrydhe, gjysmë kilogram miell, gjysmë kilogram sheqer, 4 vezë, një sheqer vanilje, një pudër tharmi, 250 ml qumësht dhe 200 ml vaj. Koha e nevojshme për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire është 50 minuta. Marrim një tavë për pjekje dhe me një furçë e lyej me vaj në tërë sipërfaqen e brendshme. Në tavë hedhim miell dhe e shkundim në mënyrë që mielli ta mbulojë tërë brendësinë. Pastaj i thyejmë vezët në enën për përzierje. Në enë shtojmë sheqerin. Përziej me mikser elektrik. Duke e mos e ndërprer përzierjen, shtojmë 250 ml qumësht. Pastaj shtojmë sheqer vaniljen, 200 ml vaj, dhe pudrën e tharmit. Duke e mos e ndërprer përzierjen, gradualisht e shtojmë miellin. Përziejmë dhe pak dhe një pjesë të masës e hedhim në tavën për pjekje. Tavën e vëmë në furrë. E pjekim në temperaturë 250 gradë për 20 minuta. E nxjerrim tavën me pandispanj nga furra dhe e vendosim në tavolinën e punës. Mbi pandispanjën hedhim nga reçeli lule shtrydheve. Pastaj, mbi reçelin hedhim edhe masën e mbetur nga ena për përzierje. Tavën e kthejmë në furrë dhe e lëmë që të piqet 15 minuta në temperaturë 150 gradë. Pas 15 minutave e nxjerrim tavën nga furra dhe e vendosim në tavolinën e punës. Me thik, i ndajmë skajet e pandispanjës nga tava. Piten për tace presim në copë të mëdha. Mbi të hedhim sheqer pluhur. Nxjerrim një copë pite dhe e vendosim në pjatën për servirje. Edhe një herë hedhim mbi të sheqer pluhur. Me këtë pjatë rekomandohet vera e thatë e kuqe cilësore e llojit Cabernet Sauvignon, me ngjyrë të purpurt, të kuqe, aromë diskrete frutash dhe errat e vishnjës, mjedrës dhe rrushit të thatë. Serviret në temperaturë prej 16 deri në 18 gradë. Në fund, shijoni edhe një filxhan kafe. Ju bëftë mirë!